mua në studio për një bisedë, është deputeti Partisë Demokratike Luan Baçi. Zoti Baçi, mirëserët në studio. Faleminderit për ftesën. Në fakt, ashtu sikur se pritej, ka nisur me tension edhe kjo seancë e ditës së sotme, që në nisje të saj ka patur përplasje, edhe sikur se herën e kaluar ju sërisht keni përdorur faqen e Zotit Berisha në Facebook për të shprehur pretendimet tuaja sipas jush të padrejta kundrejt deputetëve të Partisë Demokratike. Cili është, le të themi, cili ka qenë shqetësimi juaj gjatë ditës së sotme? Ky në fakt është shqetësimi i mbartur në çdo seancë, por në ditën e sotme merrte vlera të veçanta për arsye se duke qenë se një nga pikat e rendit ditës ishte shkurtimi i marrëveshjes, i projekt ligjit për marrëveshjen për portin e Durrësit, ishte shumë e domosdoshme dhe shumë e nevojshme që deputetët e opozitës të shprehnin mendimet e tyre dhe diskutonin mbi këtë afer shumë të madhe korruptive me miliarda euro flasim. Parë në këtë këndvështrim, ne ishim të përgatitur në fakt se e dinim që dhe në seancat të zakonshme, ata opozitën e godasin shpesh herë, nuk e zbatojnë rregullore kurfar, asnjëherë nuk e zbatojnë rregullore, madje më duhet ta them, e them shpesh herë, por e them edhe me keqardhje, se gjejnë një mbështetje, tek deputetët e opozitës, tek ata që e quajnë veten drejtues të Partisë Demokratike, ushtrues, detyrues, kryetarit dhe ku diun se çfarë. Në rastin konkret, edhe drejtuesit, atë të vetëquajtur drejtues të opozitës, pikërisht zoti Ali Beaj, nuk e kundërshtoi kërkesën tonë, që kërkuam që dhe ne të kishim kohë të lirë për të folur, dhe nuk u dakortua me ta siç dakortohet shpesh herë tek mbledhja e kryesisë së kryetarëve. Përse ndodhi se zakonisht ankoni për të kundërtën, që bie dakord me majorancën? Pikërisht, zakonisht bie dakord me majorancën. Këtë radhë nuk ra dakord me majorancën se ishin edhe vetë kundër këtij projekti dhe po të i vësh re dhe zoti Ali Bej foli kundër këtij projekti dhe është kundër këtij projekti. Plus që i vën edhe nën presion, edhe dy herë të kaluara i vën nën presion nga kolegët e tij të deputetë të Partisë Demokratike të opozitës siç jemi neve që kërkojë me insistim kohën tonë për të folur, se nuk është Ali Bej me Nikollën që përcaktojnë kohën e deputetëve për të folur. Aq më tepër në rastet kur ne themi që Ali Beaj ne thot nuk na ka te grupi vet parlamentar, por ka një grup të vetin aty dhe ne na kanë përjashtuar nga grupi parlamentar. Dhe sillet një lloj sikur të ketë gjithë të drejtën e Zotit dhe mund të vendosi minutat, kohën sipas qefit të tyre. Parë në këtë këndvështrim ne e kërkuam fort, po madje bllokuam edhe foltoren, nëse quhet bllokim ose quhet bllokim foltoren kur del për të folur në foltore, të paktën na jep fjalën. Doktor Berisha sot nuk i jepin fjalën, me e kishte me të drejtë. Pra, kishte një replik. Dhe replika dikush i përmendi emrin, i foli ka të drejtën e replikës. Ose pas çdo diskutimi kërkohet fjala për procedurë dhe fjala për procedurë jepet më një herë, nuk diskutohet fare, nuk i merr leje kryetares kuvendit. Ajo nuk e fjalën as për procedurë, nuk e fjalën as për replik, kufizon kohën dhe ne këtë kërkuam. Dhe çfarë duhet të them tani më tutje? Gjatë të zotit Berisha nuk e mohojmë që flet. Zoti Berisha ka folur brenda rregullave. Nëse ka folur, disa herë ka folur se të pesë ne deputetët që jemi jashtë grupeve parlamentare, ata na japin nga 2 minuta dhe ne heqim dorë nga 2 minuta që hyn se s'kemi çfarë themi për 2 minuta. Kjo është rregullore apo jo? Jo, s'është rregullore, se për sa to rregullore, përcaktohet mua të jap 10 minuta si deputet, siç marrin gjithë deputetët e tjerë. Dhe deputetët janë jashtë grupeve parlamentare, e kanë të drejtën që nuk mund të futen tek koha e kufizuar. Aq më tepër, për diskutimin e projekt ligjeve të tilla, me rëndësi të veçantë, investime strategjike që kanë një sensibilitet tek qytetarët, ti duhet lësh kohë të lirë, kohë të pakufizuar për diskutuar. Ata mblidhen dhe kufizojnë kohën dhe thonë, kemi 4 orë kohë për diskutuar në këtë ligj. Qisesi, sot koha është e pakufizuar. Si rezultat, i presionit të fuqishëm të deputetëve të Partisë Demokratike, që dolim në foltore dhe tham që ne nuk do të lëvizim te në qofë se ju nuk në të hipi kohën e durë. Por edhe këtë, shkoj se çfarë kanë bërë. Kanë regjistruar tani një shumicë numra se bën një listë të re folësve, jo si lista e parë që ishte, dhe kanë futur të gjithë deputetët e PS-s që të jenë për të folur. Në radhën e parë nuk i kishin fare, kishin futur pak, kishin llogaritur për 4 orë sa ishte për ta mbyllur shpejt. Tani për ta zgjatur në kohë, për ta bërë të lodhshëm parlamentin, për ta bërë të lodhshëm edhe për qytetarët, kanë regjistruar 65 folës vetëm tek pika e parë e rendit ditës, që është trajtimi i problemit portit Durrësit. 65.
me nga 10 minuta, 650 minuta, plus ndërhyrja që bëjnë ministrat, pra i bie rreth 11-12 orë, do të zgjas vetëm pika e parë e ditës për ta çuar deri në orët e vona të natës për t'i humbur, seriozitetin të qytetarët dhe gjithmonë duke u kujdesur mirë fare që emrat e deputetëve të Partisë Demokratike i vënë në fund që të vijë radha e të folurit në mes të natës dhe pas mesit natës. Alternuar... Nuk i alternon si pas qefit Zoja Nikola me Zotin Alibeaj. Ata ule dhe i alternojnë dhe përcaktojnë radhën. Dhe në fund farë, shumë, unë jam i 62-ti për të folur. Nga 65 e 62-ti janë dhe 2-3 tjerë që kanë lënë në fund dhe gjithë tjerë. Sali Berisha mund tjetë i 58, i 59-ti. Pra, i vënë që të gjithë në fund, gjithë ata që bëjnë opozit. Dhe si pas dëshirës të tyre. Zotin Bajtan, orarin e darkës, le të themi? Nuk mund ta llogaritësh dot tashmë se ajo filloi, domethënë diskutimi i diskutantëve filloi rreth orës 12 apo 1 i mesditës dhe duke bërë një llogaritë të 650 minutave që ka 10 minuta çdo folës në 65 plus ndërhyrjet e ministrave që janë të paparashikuara, që mund të hyjnë sa herë të duan dhe flasin me kohë të pakufizuar, ajo mund të vëhet edhe pas mesit natës. Dhe akoma dhe sot dhe tani ne nuk e dim se çfarë vendimi do të merret. Do të vazhdoj maraton diskutimi deri në orët e vona apo do të mblidhen përsëri, se shpesh herë ndodh që mblidhen përsëri te kuvendi me Zotin Alibeaj, ndërpresin seancën në orën 11 apo 12 dhe thonë do të fillojmë nesër. Pra askush nuk e di se si do të vazhdoj. Dihet e sigurt që do të vazhdoj deri vonë, po se kur dhe kur do ndërpresin përsëri varet nga flasim pak vendi për portin e Durrësit, Zoti Baçi është sot në diskutim. Nuk e di sa do zgjas, sepse ju e tha që ende nuk dihet se kur do jetë edhe për miratim porti Durrësit. Megjithatë, sot ka patur një tjetër përplasje me Zotin Berisha dhe Zotin Basha. Sërish Zoti Berisha pretendon se Lulzim Basha është pjesë e klanit që po grabit portin. Fakt e kemi diskutuar edhe një herë tjetër së bashku. Dhe unë sërish do t'ju bëj të njëjtën pyetje. Ju e besoni realisht se Zoti Basha është i përfshirë në këtë mega aferë? Kjo nuk është punë besimi, këto janë punë faktesh dhe faktet flasin vetë. Faktet flasin vetë. Jepni një fakt, Zoti Basha është i përfshirë. Shpesh herë kanë dalë faktet, dalin faktet dhe dalin faktet tjera që janë të përfshirë. Plus që fakte janë dhënë që Kunati Bashës ka qenë menaxher në atë ndërmarje, në atë firmë, vazhdojnë të jetë, ndryshojnë emrat e firmave dhe vazhdojnë të jetë atje. Kjo është një aferë korruptive absolutisht e mirë organizuar në përmjet Ramës edhe me këtë opozit të blerë dhe të shitur. Pra, Zoti Basha është i përfshirë përmes Kunatit të ti? Është i përfshirë përmes Kunatit dhe përmes shumë individve të tjerë që kanë marrëdhëniet e tyre të biznesit. Por kjo pak rëndësi ka. E rëndësishme është mënyra... Në qëse Zoti Basha është i përfshirë në këtë mega aferë, si kurse thoni ju, kjo ka rëndësi, dhe është për të diskutuar. Kjo thuhet edhe në media, por... Jo, në media thuhet, por prandaj ne kërkojmë faktet, kërkojmë provat, faktet, sepse akuzat politika, i bëni ju. Politika bën denoncime, nuk bën akuza. Bën denoncime dhe akuzat duhet i bëj organi akuzës që duhet të hetoj, të grumbulloj fakte, të bëj akuzat të vëj përpara përgjegjësisë penale. Edhe denoncimi duhet të provuar, absolutisht. E drejta e provës i takon organit të akuzës. Nuk i takon politikës. Deputetët nuk janë hetues që të merren me grumbullim provash për t'i vënë në fakte, por janë denoncues të aferave në bazë të informacioneve që merren në rrugë nga më të ndryshmet. Pra janë zëri i qytetarëve. Këto informacione që ju pretendoni që i keni, ti bëni publike. Këto informacione janë bërë publike. Dhe disa individve të tjerë. Këto informacione janë bërë publike, vazhdojnë të bëhen publike, do të bëhen akoma më shumë publike faktet të tjera që dalin gjatë kohës dhe gjatë rrugës dhe procesit të kësaj afere. Problemi është që mënyra se si po zhvillohet kjo marrëveshje, problematikat e shumta që janë aty, mungesa e transparencës që është pika kryesore dhe fshehja e çdo gjurme për ta dhe propagandojnë këtë marrëveshje si një arritje të madhe. Arrin deri aty sa përfaqësues të majorancës thonë që nuk duhet të flasim kështu se është një miliarder i ndershëm që merr vesh dhe është një turp aq më tepër dhe mund të na largohet, tha një nga përfaqësuesit e majorancës. Pra, e shikojnë ardhjen e një miliarderi, dy miliarderve investues
si kur vijen për të mirën e qytetarve. Ne duhet jemi, ne jetojmë kapitalizëm dhe duhet kemi një gjë parasysh. Janë të mirëpritur dhe të mikpritur të gjithë investitorët, miliarderë, milioner, të fuqishëm, të gjitha vendeve të botës pa përjashtim, po mundësisht të preferuar janë të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por kjo nuk do të thotë se ata duhet të priten me lule në kuptimin e mirë të fjalës dhe duke mos bërë një marrëveshje që të jetë në favor të publikut dhe qytetarëve shqiptar. Marrëveshja e bërë me firmën në fjalë me Alabarin është një marrëveshje që çdo ditë dhe më shumë dalin fakte korruptive, dalin fakte që vërtet është në dëm të qytetarëve. Pra, do të investohen, thonë, miliarda euro. Në një kohë, kur ne i vëm 1 miliard e ca euro në dispozicion tok, ja falim, me ligjin korruptiv, do të quaja, një ligj vërtet që është vetëm i dëmshëm i investimeve strategjike. Dhe ky ligj hyn në fuqi sa herë u duhet qeveritarve për të marrë dhe për të ligjëruar diçka, për t'i përjashtuar nga taksat, për t'i përjashtuar nga tatimet dhe për t'u siguruar të ardhurat të jashtëzakonshme. Dhe çfarë do të bëj Alabari dhe kjo firmë që do të vejë në portin e Durrësit? Po merë 1 miliard dhe sa, 2 miliard euro tokë. Dhe këtë tokë e vën në dispozicion të ndërtimeve. Logariten të bëhen, të ndërtohen rreth 12.600 apartamente. Këto 12.600 apartamente ka filluar që tani prenotimi tyre që në themel, prenotimi tyre në ajër. Pra, mblidh parat nga ata që do të vinë për të bler apartamentet dhe ti vazhdo investimin. Po atëherë, çfarë investim strategjik është ky që një kompani miliarder i mirëpritur i huaj vjen dhe merr pa lek gjithatë, merr pasi dollare, merr falas gjithatë tokë dhe e vën dispozicion pastaj dhe investimin e bëjnë të tjerët, po ta bënte shteti vetë atë punë, me që toka është e qytetarëve, vetë shteti le ta bënte dhe të thriste gjithë investitorët për të bërë ndërtime në këtë tokë, ja vë shteti falas. Pse duhet ta marr një zotëri nga jashtë? Por kjo tregon faktin që ai zotëria që ka ndërruar tashmë, në fillim u tha që do të ishin 2 miliarder të fuqishëm, tashmë ka ndryshuar në 3-4 emra firma dhe vazhdon, nuk e dim se ku do të përfundoj dhe si do të jetë fundi, se kush do të jetë investitori tek porti Durrësit. Mos të lëm pa përmendur, një pikë shumë të rëndësishme, pse nuk bëjnë transparencë, sa do të jetë kostua e transferimit të portit të Durrësit në Porto Romano? Sa do të jetë kostua e atyre që sot janë koncesionarë të portit Durrësit dhe kanë kontrata? Si do të shpërngulen që andej? Sa është dëmshpërblimi do të paguaj shteti për këta zotërin që janë akoma aty? Pse nuk japim përgjigje, pse u tërhoq Bashkimi Evropian nga një shumë e konsiderueshme miliona euro që do të investonte aty? Pra janë me qindra pyetje dhe pyetje që duan përgjigje dhe nuk po marrin. Pra është një aferë e qartë, e pastër korruptive. E qartë, mirë. Zoti Baçi, do doja që në minutat në vazhdim flasim pak edhe për protestën. Për protestën që do të zhvilloj Partia Demokratike në datën 16-or, ka kërkuar dhe leje sot e policia, por ende nuk ka dhënë përgjigje policia në Mosgaboj, të paktën më sa informacion. Po, s'ka informacion. Po, tani pyetja ime e parë është, kjo është një protestë e opozitës apo vetëm e Partisë Demokratike? Kjo është një protestë e qytetarëve. Ose tubim më sakt, sepse kështu kishte dashur zoti Berisha. Protest, tubim, manifestim, pa rëndësi ka emri që i vëmë. E rëndësishme është kush do t'i bashkohet asaj? Qytetarët shqiptar, qytetarët e lirë, çdo qytetar shqiptar dhe keni për të parë që atë do të ketë në shesh qytetarët e lirë. Forcat tjera politike të gjitha janë të mirëpritura pa përjashtim për të marrë pjesë në këtë protest. Kur themi janë, është protestë e qytetarëve. Zoti Meta nuk ka dhënë ende një përgjigje. Do të jetë pjesë e saj apo jo? Kryetari i Partisë Republikane një ditë më parë për Euronews ka thënë që nuk do të jetë i pranishëm në këtë protestë, Partia Demokratike duhet të konsultohet. Unë e kam ndjekur zoti Mediu, nuk tha se nuk do të jetë, tha që kishte një farë rezerve për organizimin e protestës në këtë ditë, por unë mendoj se deri në datën 16-or edhe zoti Mediu do të jetë pjesë e protestës, për arsye se është një nga zërat opozitar më të fuqishëm dhe kam plot besim që do të jetë aty, për arsye se mbështetësit e tij janë qytetarë të lirë dhe do të jenë pjesë e protestës. Është një protestë e qytetarëve me gjithmend.
është një protest po edhe për duhet faktin... të protestojnë ose duhet grumbullojnë qytetarët po. Në këtë tubim pikërisht në datën 6 dhjetor. Pikërisht në datën 6 dhjetor ku vinë të gjithë liderët e bashkimit evropian. Për të treguar çfarë atyre? Për të treguar atyre që këtu në vendin ton ka një problematik shumë të madhe. Demokracia këtu është në rrezik. Këtu po penalizohet opozita. Këtu po tentohet për të zhdukur opozitën. Rasti sotëm në parlament është një fakt kokfort. Vetëm në bazë të këngulljes të deputetëve të opozitës, ne arritëm të merrnim në bazë të rregullores minutat në dispozicion që duhet për të folur. Në qoftë se nuk do të kishim reaguar fuqishëm, ne nuk do të kishim ato minuta për të folur, nuk do të kemi bërë këtë ndryshim i rendit ditës dhe të jepet hapësirë kohore të gjithë deputetëve për të folur. Pra, atë ditë do të jemi ja dhe për këtë arsye, për t'u thënë liderëve të Bashkimit Evropian që këtu opozita është drejt asgjësimit nga kryeministri Rama dhe nga 2-3 deputet përfaqësues të opozitës që bashkëpunojnë me Ramën. Pra ata duhet të dinë të vërtetën. Dhe i ta dinë të vërtetën, pavarësisht se e dinë të vërtetën mirë me informacionet që kanë, me trupi diplomatik që kanë gjithsesi në vendin tonë, me informacionet që marrin, po duhet të shikojnë dhe reagimin qytetar. Pra mos shikojnë vetëm politikanët dhe deputetët që u çojnë ankesat, po të shikojnë qytetarët shqiptar që do të dalin. 6 dhjetor do të zhvillohet një samit i rëndësishëm në Shqipëri, që ka për qëllim, ka në qendër, ka në fokus integrimin evropian të Shqipërisë të Ballkanit Perëndimor. Pra, ka një qëllim të caktuar, është integrimi. Përse duhet Partia Demokratike të protestojë në atë ditë? Po pra, kjo është arsyeja e protestës. Po pra, ju thoni që demokracia është në rrezik. Demokracia është në rrezik dhe që të rivendoset demokracia në Shqipëri, pra, ju thoni duhet ndërhyrja e Bashkimit Evropian. Pra, shikoni se si është situata në Shqipëri, thoni. Pikërisht pra, tu tregojmë situatën në Shqipëri. Shqipëria nuk po i plotson kushet për të integruar në Bashkimin Evropian se është demokracia në rrezik. Po si i plotson kushtet për të integruar në bashkimin evropian? Pra nuk e meriton Shqipëria të ndërsohet? Shqipëria dhe shqiptarët e meritojnë. Kjo klasë politike, kjo mazhorancë, Edi Rama, absolutisht nuk e meriton, dhe kjo e them me plot gojnë dhe nuk bëj gabim fare, për arsye se po arrin deri aty sa të azjesoj opozitën, po them. Dhe kur azjesojt opozita... Po nuk po bëjnë një penges një farë mënyrë, zoti Banqë, për kundrazi, po e ndimojmë jashtë mase demokracinë në vend. Po e ndimojmë jashtë mase qytetarin si shqiptare. Si për ndimoni në sytë ndërkomtarve? Në sytë ndërkomtarve, pikërisht, po ndërkomtarët nuk janë armiqtan, janë miqtan, dhe ne u dalëm miqve për para, për ball, për të thënë të vërtetën. Dhe ju garantoj që do jetë shumë e mirëpritur nga ndërkomtarët një mikpritje e tillë që bëhet nga qytetarët shqiptarë. Do jetë e mirëpritur. Do jetë e mirëpritur për arsye se shikojnë që këtu ka një opozit që nuk nështrohet, ka një opozit që nuk blihet, ka një opozit që ka një vit që është riorganizuar dhe po bën një opozit të vërtet bashkë me qytetarët shqiptarë. Por është në vështirësi shumë të madhe, në bazë të kufizimit të hapësirave kohore dhe të lirisë që i bën kryeministri. Pra, kjo është situata që është shumë e rrezikshme. Është shumë e rrezikshme situatë dhe Bashkimi Evropian duhet të ndërhyjë. Liderët e Bashkimit Evropian duhet të ndërhyjnë, duhet të shikojnë të vërtetën në sy, duhet të shikojnë që në Parlamentin shqiptar i hiqet e drejta deputetëve për të folur. Kjo është e paimagjinueshme. Kjo është e pabesueshme. Bashkimi Evropian kanë përfaqësuesit e tyre këtu. Pikërisht pra, se i kanë përfaqësuesit e tyre këtu, por duhet ta kenë akoma më të forcuar informacionin dhe ta kenë direkt edhe nga qytetarët shqiptar. Nëse policia nuk jep leje, zoti Baçi, do të bëhet ky tubim? Shqo, me nëse nuk gjykojmë dot se po të themi nëse, është, unë mendoj që tubimi, unë mendoj se tubimi, sepse ato ditë është një ditë e rëndësishme, do të ketë forcës, do të ketë, le të themi, Normale. Do ketë perimetër sigurie, do të ketë marrje masash se vinë. Do të jetë në nivelit të lartë. Absolutisht po. Dhe nëse nuk jepet kjo leje. Por nuk mendoj unë se ka frikë policia apo liderët e Bashkimit Evropian nga qytetarët shqiptarë, se ata për qytetarët shqiptarë vinë këtu. Dhe ato do dalin qytetarë të lirë shqiptarë, të kulturuar, madje të dashuruar me Bashkimin Evropian. Kështu që si mund të mendosh që nuk do të japi leje policia? Nuk, për mua nuk ekziston një mundësi e tillë. Zoti Baçi, ju falenderoj shumë për intervistën, për pranimin tuaj në studion.